Mirë, në këto momente do të flasim për protestën e studentëve të mjekësisë dhe do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren Sonila Musaj, e cila është duke ndjekur pikërisht zhvillimet e kësaj proteste. Sonila, mirëmëngjes. A ka nisur protesta e studentëve të mjekësisë për ditën e sotme dhe po ashtu çfarë po shikojmë? Në fakt, ashtu siç kanë lajmëruar studentët e mjekësisë, kanë jam ndjedhur edhe sot në godinën e kuqe, ku më pas do të marshojnë drejt Ministrisë së Arsimit. Në fakt, sot, gjatë ditës së sotme, studentët kanë edhe flamurin e Kosovës dhe për të ditur se çfarë do më thonë ka, un kam një nga studentët e mjekësisë dhe do ta pyesim edhe më pas edhe për protestën. Mirëmëngjes. Shoh që keni edhe flamurin e Kosovës, çfarë do më thonë ka? Çfarë është sinjali që ju doni të përcjell? Atëherë, fillimisht të flamur na udhëruan nga studentë cilët vijnë nga Trevat, nga Kosova kryesisht që studiojnë fakultetin e mjekësisë, cilët janë sensibilizuar dhe na përkrahin ne, pavarësisht se ky ligj ata nuk i prek. Dhe në shenjë falënderimi po i mbajmë dhe ne flamurit e Kosovës, edhe për treguar atë patriotizmin dhe sensibilizimin tonë ndaj situatës atje. Ndalem e pak edhe te protesta, jeni mbledhur edhe sot, keni lajmëruar, pra do të marshoni. Ndërkohë, ditën e hënë ku ju protestuat, depozituat edhe tre kërkesat më kryesore që ju kishit pra Ministrisë së Arsimit. A morët ju një përgjigje? Jo, absolutisht jo, për disa të nëherë nuk kemi marrë asnjë përgjigje nga Ministria përkatëse. Dhe sot si do të vijoj protesta? Sot protesta do të vijoj me një marshim drejt Ministrisë së Arsimit dhe me protestën tonë zakonshme atje. Shpresojmë që sot të marrim një përgjigje, do të vazhdojmë me thirrjet tona, do të vazhdojmë gjithnjë më fort mbas edhe me përshkallëzim të protestës, por kjo do të ngelet për të parë. Nëse nuk e keni një përgjigje, do vazhdoni me bojkotin masimor? Po, patjetër, bojkoti masimor do të vazhdohet derisa ne të ulemi në një tryezë diskutimi dhe të vendoset pezullimi i këtij ligji. Ju keni kërkuar edhe dorëheqjen e zëvendës Ministres së Arsimit. Pse? Në një deklaratë që ka bërë Ministri i Arsimit në një emision politik, mund të themi, në mos gabojmë që në Top Channel, ka deklaruar se nëse studentët nuk janë të gatshëm të firmosin kontratën e detyrimit të punës ose të paguajnë tarifën e majme, e cila dje u deklarua 2.5 milion lekë, atëherë le të ndërpresin studimet. Pra një arrogancë dhe një ftesë ndaj nesh që ndërpresim studimet nëse nuk duam të jemi robër dhe të punojmë punë të detyruar ose të paguajmë tarifa shumë milionçe. Për publikun, por edhe për institucionet, cilat janë edhe njëherë kërkesat që ju i keni paraqitur? Atëherë, kërkesat sa i përket çështjes ligjit janë pezullimi i këtij ligji dhe lënjen e marrjes një vendimi nga gjykata kushtetuese, pra ne mos na në gjykatën kushtetuese akoma, javën që vjen, nga e hëna, besoj gjykata do të shkoj për të depozitohet në gjykatën kushtetuese. Kërkesa e dytë ishte hapja një tryeze diskutimi me ministrin për të diskutuar të gjithë problematikat në lidhje me studentët dhe sistemin shëndetësor, sepse ne nuk po kërkojmë vetëm anullimin e ligjit, ne nuk po kërkojmë që të ikim, ne duam një pjesë e madhe që të rrim këtu, pa dyshim një pjesë tjetër kanë ambicie për të larguar, por ne duam që sistemi shëndetësor të përmirësohet realisht, të kemi kushte, të kemi libra, të kemi godina, të kemi paga dinjitoze kur dalim vendin e punës. Mbulimi i shefit. Dhe kërkesa e tretë që i kemi çuar ministrisë ka qenë dorëheqja e zëvendës ministres Elvana Tole, e cila më duket diçka e vështirë për të arritur, por ne ishte vërtet një turp i madh ajo deklaratë që u dha. Sa i përket protestës suaj, janë bashkuar të gjitha vitet? Pra, gjithë studentët janë? Të gjithë studentët, me përjashtim të një numrit vogël nga studentët e vitit parë, janë bashkuar me protestën. Kemi student nga viti i parë deri në vitin e 6, nga viti i 2 deri në 6 është bojkot total, kurse nga viti i parë kemi një bojkot të pjesëshëm në ditët që ne protestojmë. Faleminderit, mirupafshim. Po, Lili, kjo ishte një nga studentët e mjekësisë, i cili në fakt ka protestuar që prej fillimit kundër ligjit që i detyron ata që të punojnë 5 vite pas përfundimit të studimeve, në fakt janë mbledhur dhe po presim nga momenti në moment që të bashkojnë edhe të tjerë student, e më pas do të marshojnë me kërkesat e tyre për para Ministrisë së Arsimit, ku sigurisht, si që shpre edhe studenti, po presin një reagim Ministria e Arsimit.
E kuptoj. Ja ku ishte edhe studenti që dha një prononcim për ty Sonila përsa i përket vijimësisë së kësaj proteste dhe po ashtu se çfarë kërkojnë ata kundrejt ndalesës së kësaj proteste. Për momentin të falenderoj dhe ndoshta do të kemi të tjera lidhje për të parë se si do të vijojë kjo protestë Sonila.